Gjendja jonë është në rregull për momentin. Autoboti vijon të jetë i pranishëm në sheshin Wilson, duke u tentuar që të hapet qarkullimi për mjetet rrugore të cilat qarkullojnë tek sheshi Wilson. Ka pasur vazhdimisht hedhje të ujit, por edhe të sprajteve të vogla të cilat mbajnë me vete oficerët e policisë, të cilët janë të pranishëm në sheshin Wilson, dhe duke në fakt se ka edhe përdorim të gazit losjellës, pasi ka pasur problematika shëndetësore të qytetarëve të cilët kanë qenë në afërsi të autobotit. Një pjesë e eksponentëve të Partisë Demokratike janë konfrontuar qoftë me efektivët e policisë së shtetit, e po ashtu kanë qenë në vijën e parë në përballë autobotit me ujë për të penguar qarkullimin e tij, por dhe për të penguar që protestuesit të lagëshin me ujë nga autoboti që ndodhet në sheshin Wilson. Ka qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Liri, zoti Teddy Blushi, i cili hipi në pjesën e sipërme të autobotit duke tentuar që të përshëndesë të gjithë protestuesit dhe për t'i afruar ata në afërsi të autobotit, por duket se efektivët e policisë i kanë spostuar, kanë devijuar të gjithë qytetarët të cilët ndodheshin këtu, dhe tashmë duke se po shkohet drejt një rihapje sërish të qarkullimit në sheshin Wilson, sikurse mund të duket edhe nga pamjet e drejtë për drejta që ofron operatori Edvin Qerimi, është duke u tentuar që të hapet qarkullimi për automjetet, dhe një pjesë e tyre kanë filluar që të lëvizin në sheshin Wilson. Megjithatë vijon që të jetë i pranishëm autobotin në këtë aks rrugor dhe të ketë vazhdimisht përplasje. Është zoti Gazmet Bardhi, i cili vijon të jetë i pranishëm në sheshin Wilson. Ai ka pasur vazhdimisht konfrontime me eksponent të policisë së shtetit, të cilët ndodhen në këtë aks rrugor, po tenton zoti Bardhi momentalisht që të mbledh sërish protestuesit dhe të vijojnë aksionin e tyre të mos bindje civile në sheshin Wilson. Ka qenë ky plani i përgatitur për ditën e sotme, që të ketë bllokim të qarkullimit në disa nyje të kryeqytetit, dhe duke se tashmë po vijojnë eksponentë të Partisë Demokratike, por dhe të Partisë Lirisë, që të mbledhin sërish të protestuesit. Momentalisht është një autobus i cili po kalon në sheshin Wilson dhe po shoqërohet me pastirma dhe me thirrje nga ana e qytetarëve, mbështetësve të Partisë Demokratike, duke u thënë turp dhe duke tentuar që të bllokojnë sërish qarkullimin. Megjithatë, kjo është situata e deritanishme, duke se një pjesë e mirë qytetarëve janë në spostuar. Do të rikthehemi sërish bashkë në lidhje, do të shkojmë në këto momente tek rruga Elbasanit. Aty është kolegu Bekim Bisi dhe shohim në fakt të pozicionuar bashkë me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Noka. Bekim, linja për ty. Të përshëndes edhe një herë Dafina, në fakt siç e thatë edhe ju, ngjitur me mua është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, që ka qenë edhe le të themi një prej drejtuesve kryesor të protestës së ditës së sotme, mosbindjes civile në kryqëzimin e rrugës së Elbasanit. Zoti Noka, si e konsideroni le të themi protestën e sotme, përplasjet me policinë, ndërhyrjet e policisë, por edhe qëndrimin e protestuesve, por edhe vetë të deputetëve të Partisë Demokratike? Ne jemi në mosbindje civile. Dhe në këtë mision ne do të vazhdojmë, ne nuk ndalojmë. Policia ka një detyrë, të luftoj krimin, të siguroj mbarvajtjen e çdo lloj forme proteste. Sot pat ju një tuf banditësh me në krye banditin që kishte dërguar Ilir Proda më këmbësin e tij, Sokol Bishga, njeriu që shiti gjakun e Gjergj Mehmetit për të bërë karrierën polici. Sot pam ne një tentativë për dhunë ndaj qytetarëve dhe sigurisht morën atë që përgjigje që duhet marrin, që qytetarët dhe e drejta tyre prevalon mbi banditët e pushtetit, edhe mbi ata banditët me uniform që përfaqësojnë pushtetin, por që në fakt janë krimi organizuar. Si do të vijoj kjo protestë në dy pika, le të themi, tek bashkia dhe pranë sheshit Wilson? Një pjesë e mirë protestuesve janë larguar nëpërmjet autobotëve me ujë, sprajt lotësiellës apo dhe gazit lotësiellës. Shiko, do të qëndroni këtu për edhe nëse situata do të përshkallëzohet edhe në këtë kryqëzim? Bekim, kur pushteti ushtron dhunë ndaj qytetarëve dhe ndaj opozitës, pushteti tregon që është në panik dhe është në gramat e fundit.
Ata mund përdorin autobotët në gaz lociellës apo format të tjera për të shpërndarë, por frymën e revoltës që do të detyrojë Sultan Sorelin të jap zgjidhje qeverisë teknike nuk e ndalojnë dot. Asgjë nuk e ndalon. Sot në çdo shtëpi shqiptare ka revolt për këtë qeveri, ka revolt për këtë regjim. Në çdo shtëpi shqiptari ka revolt edhe për këtë polici. Këta hallixhinj këtu i nxjerrin për të përplasur me qytetarët. Mrapa këtyre janë përfaqësues të krimit të organizuar. Këta duhet të jenë në betejë me krimin, por i sjellin në betejë me qytetarët. Pse? Sepse ata që janë mrapa këtyre përfaqësojnë interesat e krimit të organizuar. Ilir Proda, Sokol Bizhga, Neritan Nalbati, Enton Alushi janë ushtarë të krimit të organizuar. Enton Alushi, ushtar i Emiliano Shullazit. Ilir Proda, ushtar i Surel Çelës. Neritan Nalbati, ushtar i Hakmarrës për drejtësi. Këta ja kanë vënë për drejtues tyre. Më thoni, mund të luftojnë krimin këta kur kanë mbi koka vetë krimin? Ja, kjo është pasqyra, kjo është situata këtu. Dhe mbi ta qëndron ministër Nipi Enver Hoxhës dhe mbi të qëndron kryeministër Nipi i Spiro Kolegës, që çfarë përfaqësojnë? Produktet e krimit të organizuar dhe lidhjet të krimit të organizuar dhe të korrupsionit qeveritar. Atëherë çfarë rrugë ka? Rruga jon është kjo që po ndjekim. Mos binja civile dhe të tjerë sigur që nuk ka bandit me uniforma pa uniform që mund të ndaloj opozitën në këtë rrugë dhe në realizimin e kauzës saj. Ju në fakt keni patur një përplasje, le të themi, gati personale me një prej drejtuesve të policisë së shtetit që në krye të herës. Cili ka qenë, le të themi, diskutimi mes jush dhe atij drejtuesi? Një bandit që quhet Sokol Bizhga dhe që do të jap llogari deri në 1 për çdo pislik dhe krim që ka bërë, mu drejtua duke më thënë që nuk të kam dhënë leje. Kush është ky birbo që m'jep apo s'm'jep leje si mua si opozit këtu apo neve si opozit? Kush është ky birbo që i pas kemi kërkuar leje ne? Qytetarët duke kërkojnë leje birbove të krimit organizuar. Qytetarët njoftojnë dhe kaq. Ne jemi në betejën tonë. Birboja i krimit organizuar që rri aty si të ishte 1000 i ngordhur, ai do të jap llogari 1-1. Do viti ta jap llogari edhe për faktin që e shiti Gjergj Mehmetin, do jap llogari edhe për lidhjet e tij me krimin organizuar, por do jap llogari 1-1 ky horr dhe ky bandit edhe për faktin që është i deklaruar anti-parti demokratike dhe nuk shërben ligjit, po i shërben maligjit. Ky horr ka patur një të lënduar në këtë protest, pranë këtij, pikërisht në vendin ku ne jemi. Keni informacion si është gjendja e tij? Dhuna e bandave të pushtetit këtë bën. Unë po e përsëris, fytyrat e tilla nuk janë për të luftuar krimin, janë shërbëtor të krimit, janë për të luftuar opozitën. Nuk do t'ja dalin, do t'japin llogari dhe do Sokol Bizhga, Neritan Nalbati dhe Ilir Proda, Enton Alushi, do të gjejnë vrim ku do hynë, sepse nuk kanë lidhe me ligjin, as me shtetin, kanë lidhe me bandat. Dhe një pyetje e fundit. Në fakt, Partia e Lirisë është një nga partitë aleate tuaja, ashtu siç ndodhi edhe sot, ishte pjesë e protestave të edhe mosbindjes civile. Me datën 6 dhjetor, Zoti Meta nga paraburgimi, por dhe Partia e Lirisë në tërsi, kanë njoftuar një protest para SPAK. Në fakt, është një protest që janë lajmëruar gjithë strukturat e Partisë Lirisë, po Partia Demokratike do i bashkohet kësaj proteste? Bekim, SPAK për ne është një organizatë kriminale. Sikundër se dhe kjo kupol. Kjo kupol policie me këta bandit është ajo që fshehu, autorin e dytë të vrasjes së Martin Canit. Dhe bënë dhe deklerat këta bandit që nuk kishte, ishte vetëm një vrasës, jo dy. Faktet vërtetojnë që ishte edhe vrasës i dytë, që këta bandit e kanë fshehur. Dhe, kush ishte? Ishte djali një skapisti, një skapiste je. Pra kur kriminelët kanë ngjyrë rilindase, kjo band që quhet kupol e policisë bën çdo gjë për të fshehur dhe marrin, kanë bërë krim. Kanë bërë krim sepse janë implikuar në prishjet prove dhe në fshehje të krimit. Këta mendojnë se Sahar Sultan Sureli do të livadisin. Asgjë
nuk i shpëton këta bandit me uniform. Asgjë. Opozita dokumenton çdo gjë dhe po bën dosje për çdo horr që ka policia e shtetit në krye. Ndaj u bëj thirrje policëve thjesht, mos ndikoni nga ai horr dhe nga horra të tjerë që janë me pushtet. Sepse ata nesër nuk do gjejnë qeli burgu kur të prehë rehat. Ju duhet të shqeni familjet, ju duhet të shërbeni ligjit dhe jo krimit si shërben ata. Faleminderit zoti Noka. Po Dafina?